31 tetor, Universiteti i Vuajtjes. Hiri im të mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobësi. E 2 Korintasve 12:9. Ky është qëllimi universal i Perëndis për të gjithë vuajtjen e krishterë. Më tepër kënaqësi në Perëndin dhe më pak varësi te vetja dhe bota. Kur nuk kam dëgjuar dikë të thotë: mësimet më të thella të jetës i kam marrë përmes kohëve të qetësisë dhe rehatisë. Përkundrazi, kam dëgjuar shenjtor të fortë të thonë: çdo përparim domethënës që kam përjetuar ndonjëherë për të njohur thellësitë e dashurisë së Perëndisë dhe për të njohur thellë atë, ka ardhur përmes vuajtjes. Margaritari me çmimin më të lartë është lavdia e Krishtit. Prandaj, Pali thekson se në vuajtjet tona madhërohet lavdia e hirit të gjithë mjaftueshëm të Krishtit. Nëse mbështetemi tek ai në fatkeqësinë tonë dhe ai na forcon në ngazëllimin tonë në shpresë, atëherë bëhet e qartë se ai është Perëndia i gjithëkënaqshëm i hirit dhe forcës, i cili realisht është. Nëse mbahemi fort tek ai, kur gjithçka rreth shpirtit tonë rrëzohet, atëherë tregojmë se ai është më i dëshirueshëm se gjithçka që kemi humbur. Krishti i tha apostullit që po vuante: hiri im të mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobësi. Pali u përgjigj kështu: prandaj me kënaqësi të madhe do të mburem më tepër me dobësitë e mia, që fuqia e Krishtit të rritë tek unë. Prandaj unë kënaqem në dobësi, në fyerje, në nevoja, në përndjekje, në ngushtica, për shkak të Krishtit, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fuqishëm. E 2 Korintasve 12:9-10. Pra, është e qartë se vuajtja është caktuar nga Perëndia, jo vetëm si një mënyrë për t'i zgjertur të krishterët nga vetja dhe për t'i çuar te hiri, por gjithashtu është si një mënyrë që nxjerr në pa hirin dhe e bën atë të shkëlqejë. Kjo është pikërisht ajo që bën besimi. Ai e madhëron hirin e ardhshëm të Krishtit. Gjërat e thella të jetës, që i gjejmë në Perëndin, zbulohen dhe madhërohen përmes vuajtjes.